Janus Bugajski njohë si zhvillimeve në rajonë një intervist për gazetën Malazeze Pobjeda rreth presidencës së paparashikueshme amerikane, ka vlerësuar se presidenti i zgjedhur i SBA-s Donald Trump mund të pranojë rolin dominues të Serbisë, si dhe të zvogëlojë mbështetjen për sovranitetin e Kosovës. Bugajski ka shtuar se Ballkani Perëndimor nuk do të jetë prioritet i lartë për politikën e jashtme të SBA-s në presidencën e dytë të Trumpit, duke marrë parasysh edhe problemet madhore ndërkombëtare, dhe kjo sipas tij mund t'i mundësojë Rusisë të zgjerojë ndikimin e saj në këtë rajon të rrethuar nga pasiguritë. Trump mund të ketë edhe më shumë gjasa të pranojë rolin dominues të Serbisë dhe të zvogëlojë mbështetjen për sovranitetin e Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi. Zyrtarët e Trumpit mund të favorizojnë një marrëveshje me Serbinë, duke lejuar komunat veriore të Kosovës të bashkohen Serbisë, ka konsideruar Bugajski. Përderisa shumë e kanë parë fitoren e Trumpit si kërcënim për Kosovën, posaçërisht në kontekstin e konfliktit me Serbinë, duke marrë parasysh dhe trashëgiminë e administratës së tij të parë, shumë të tjerë kanë theksuar se rikthimi i Trumpit në shtëpinë e bardhë mund të sjellë mundësi pozitive të reja për vendin e vogël ballkanik. Kujtojmë se zgjedhjet presidenciale amerikane kanë ardhur në kohë kur administrata aktuale demokratëve ka shtuar përpjekjet për të zbutur tensionet në Ballkanin Perëndimor, posaçërisht ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke inkurajuar Prishtinën dhe Beogradin të normalizojnë raportet për të ecur përpara drejt integrimeve europiane. Presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik ka kërcënuar të tërheqë mbështetjen për rrugën europiane të Bosnjë-Hercegovinës, duke deklaruar se ai pret një aleat të fortë në të ardhmen dhe duke aluduar në kryeministrin hungarez Viktor Orban. Dodik madje pretendoi se Republika Srpska nuk ka arsye të dorëzohet askujt, duke shtuar se Sarajeva do të duhet të lyp nëse dëshiron të marrë diçka së shpejti. Për sa i përket Bashkimit Evropian, gjithçka duket e ngatruar. Nëse lexoni analizën e shtetësve neoliberal, ata duken të humbur dhe të pasigurt se çfarë të bëjnë, theksoi Dodik duke shtuar se Bashkimi Evropian nuk ishte objektivi i vetëm, duke ju referuar kështu vendeve të BRICS-it, një platformë shtetësh e kryesuar nga Rusia. Të gjitha vlerat evropiane janë shkelur dhe humbur. Pse mendoni se jeni objektivi vetëm? Pas 3 vjet pengimi dhe heshtje të vazhdueshme për atë që Christian Schmidt, përfaqësues i lartë, dhe Michael Murphy, ambasadori i SBA-s, kanë bërë në Bosnjë-Hercegovinë, si mund të presësh papritur besueshmërinë ndaj jush nga ana jonë, potencoi Dodik, i cili është nën sanksionet e SBA-s, pasi ka kërcënuar prej kohësh se do të ndajë Republikën Srpska. Ai gjen mbështetje për këto lëvizje kundër marrëveshjes së Daytonit në Beograd dhe në Moskë. Fitoria Donald Trump në zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është shënuar si një ngjarje politike që mund të shkaktojë ndryshime të mëdha në botë dhe ato do të varen nga ndryshimi i administratës në Washington. Ndër njerëzit e Trump që janë parë për postet të larta është Richard Grenell, ishi dërguar i special i SBA-s për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Grenell mund të bëhet këshilltari presidentit amerikan për sigurinë kombëtare, megjithëse përmendet dhe mundësia për të marë postin më të lartë në Departamentin e Shtetit, gjë që do të avendoste atë në kryet politikës i jashtme. Pritet që nga ky pozicion i ri, Grenell mund kujtoj angazhimin e tij të më parshëm si dërguar special për dialogun Serbi-Kosovë, të cilin e ka kryer kur Trump ishte në shtëpinë e bardhë herën e kaluar. Gjatë mandatit të tij u arrit marrëveshja e Washingtonit, e cila u nënshkrua në shtëpinë e bardhë nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe ai atëhershëm i Kosovës Abdullah Hoti. Veç marrëveshjes së Washingtonit gjatë administratës Trump u përmend dhe një iniciativë diplomatike jo zyrtare në të cilën Serbia dhe Kosova po shqyrtonin idenë e shkëmbimit të territoreve, sipas së cilës Serbia do të merrte veriun e Kosovës, atje ku serbët përbëjnë shumicën e popullsisë, dhe Kosova luginën e Preshevës, ku shqiptarët janë shumicë. Vuk Velebit, drejtor ekzekutiv i nismës Pupin, tha për Median Serbenin se pikërisht një urite Grenell për rajonin dhe emërimi i tij mundshëm në një pozicion të rëndësishëm mund të jetë një mundësi për Serbinë që të ngrejë marrëdhëniet me SBA në nivelin e aleancës. Nga ana tjetër, Aleksandar Popov, drejtori i Qendrës për Rajonalizim, beson se autoritetet serbe dëshiruan
fitoren e Trumpit dhe presidenti Serbis ishte ndër të parët që uroi atë. Popov beson se Vučić mund të pres favore të mëdha nga shtëpi e bardh gjatë administratës Trump, ndër të tjera sepse Grenell në mandatin e kaluar ishte më i favorshëm për politikat e tij, por edhe për shkak të lidhjeve të Jared Kushner, i cili mund të ndërtojë një komplek biznesi në vendin e rënimit të shtabit të përgjithshëm në Beograd. Velebit beson se SBA do të luan një rol të madh në dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Popov tha se duke patur parasysh mandatin e mëparshëm të Trump, nuk do të ketë më sinkronizim me Bashkimin Evropian, siç ka ekzistuar deri më tani. Kësaj radhe mendoj se soloja do të përsëritet, sepse edhe atëherë Trump i ka perceptuar i liderët e Evropës si jo konkurrent, por si tipa të padëshirueshëm në disa plane, theksoi Popov.